Ukshinim hu ti ishko zemre e Shqipëras, ishtiparizme. E Shqiptariz, njeri përpërmëtor, njeri guzimës dhe njeri mirë. Po one kërë këm po, për herët por, drejtë me thonë, jënë të më ruë, jënë me se pa fulli, vështë i shumë jëmë ligat. Sikur sa që për pedon këtë parëshënime, shumë, citë më kujtu e të ukshin hu, ti di se vështë e kom pranë dhe ofër me jëmë. A ato kërë kam prunë atë dhe këna ponë, Maskur të i pej këtyjus, këtë në burë Dobrove, se kishë post prej këtyjus dhe të konë Shqipë, ka të hekri që kemë pasarroj njësë, që të një par pjese. Kljosh të rohë me kretë, vetëm që të i ka post libra shumë, po vesh modin e ka post shumë dëpë. Bile të trenerë ka sene, shkoj shumë bukë në 4, dhe në 10, 8, 8, 8 gjysë dhe në 4 të mëromit. Dhe me thonë, dy herë si në thonë shumë. Këm post rasë që këmë, se po pak, pak kemë pullë me tonë. E a ditë që kanë shue, drejtë me tonë, jena shkue, unë shërë me të ametit zë në Lashola, jena hypen vëjtësit në atë dhe këna shue për ditorët vëjtësit. I ka posë një gardien për pora, një për masë, po i ka posë dhe një farë thesit, që shmdo këtë mund një farë thesit e ka posë, dhe tesha i ka posë dhe librat me vëjtë. Po mirë po, e kanë qua tonë, dere, pe i ka pisa, ne po nuk ka posë krisme. A dy ditë për pora, tri, me të 14-in, që këto e kanë shuë, ka posë më lëshuë, me të 16-in, ka posë më lëshuë në tonën, po ushin e kanë shuë dilën, e kanë lirua. E gjatë vikendit nuk shuë të burgi, nuk punojnë ma shkuë, dhe administrata gjatë vikendit, e ato pa të lëshuë. Erdhë më Romja, edhe shkuëm na në bukë, ishtë një farë gardione, aty farë kështë qepë dhe nuk di drejtë me thonë, që njeri u kojnë. Po në të të njojë desionë, të da e vesë bravë, vesë të të i shumë ofër aty. E vesë a hetem, të rëtë, valoj vete, vesë të në përnavojnë të ljoshë. Hajde vërëtë. Edhe pe vesëm ato. Allah ilë të ashtë. Gardinja të shamon me në ka dujë, shka bun puna e ushin hëtë. A, ushin hëtë, në këna që ambasoda Italisë e ka morë. Shkotë. A, i thëtë, ma shkurti, kam shtu e pe këty në sanë, thëtë, mirë. Thëtë, shumë mirë ka kaluaj. Pa e shko rranë ma shkuti, geni jeshtë të refundë në krytë, mo ma sa ne ishë di shka shkoj, tek shkoj, halo nuk di e të asin. Vesh ma patriot, njerë ma zemre e mirë, e shqiptari së ty ven kërë patë. Shqiptari, une nuk këm po, asë nuk këm zatizit. Këm po së rrasë që më këm edhe me kryministrin e me tjerë të në përbuqë. Po shumë ka, u shenjoti shumë ka posë pe këtyne, dalim. Për të gjithë dhe u shenë hudi u konë një. Një u shenë hudi dhe një shqiptari i vërtet u konë. Qëre, a ditë kër kanë dollë për burgit dhe më dhe kër dollë u shenë hudi, një i burgosin që aty nuk ka posë, që nuk ka posë ma shkurti zemrim i dëptë, në fullën, dëptë, asë në pika, asë honka, asë në heqër. Shumë dëptë jena konë. Që bënë e sopë, njerëzit nështë edhe peqatyshe dhe ka posë edhe t'ja gusën e sanëve, jënë që të fërku e ju, para mas ukshinit jënë bëgë të t'ja gusën. Vështi, asë t'ja gusën e të marënë që ka bo atyne të burgusët me doljen e ukshin hutit. Asë se e këna një keqë, dhe keqë e konë, marën nuk ka posë për shqiptarët, për një shqiptarës këna konë burgusë, ma shkuti nuk ka posë njeri ma, Zdipës është nuk me e përshkruja është të qarë njeri u konë aji, është shumë njeri mirë, po që dhe ku do ishko patrioti, zemër gjonë dhe zemër mirë për kretë tuplin të unë.